Ky pyetës thot, a mund të vazhdoj të ha në syfyr derisa të thrasë ezani sabahut? Kemi treguar për këtë çështje se për çështjen e kohës së sabahut, edhe duhet njeriu ta di nëse muezini i xhamisë e thret ezanin në kohën e saktë kur hyn agimi i mëngjesit, atëherë deri në atë moment vazhdon ngrënia dhe pirja, do të thënë para se të fillojë agjerimi. Se deri në atë moment është natë dhe kur fillon agimi, do të thënë hyn dita, atëherë ndërpritet ushqimi. Dhe është e preferuar që njeriu ta vonojë syfyrin sa më shumë, se pejgamberi sallallahu alejhi wasallam ka thënë, umeti im do të vazhdojnë në mirësi përderisa e vonojnë, do të thënë e shtyjnë shumë syfyrin, do të thotë deri në momentin e fundit. Jo e shtyjnë pasi të hyjë koha e sabahut, por deri në momentin e fundit. Dhe që do të thotë se nuk lejohet ose nuk është e mirë, do të thonë, dhe është në kundërshtim me sunetin e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam, që njeriu ta lërë syfyrin më herët disa minuta për siguri. Do të thënë ajo është në kundërshtim me sunetin e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam dhe është humbje e mirësisë, sepse ka thënë i dërguari i Allahut që flet vetëm me shpallje dhe nuk flet nga mendja e tij sallallahu alejhi wasallam, ka thënë se umeti do të jetë në mirësi përderisa e zbatojnë, do të thënë këtë sunet, që hajnë dhe pinë deri në fund të natës dhe deri në momentin kur hyn dita. Prandaj caktimi i imsakut me disa minuta, qoftë edhe 1 minutë, do të thënë kur bëhet për siguri, do thotë, në thonjza, por e kanë duke shtu këtë sigurinë, kanë shtu 5 minuta, pastaj kanë bërë 10 minuta, pastaj gjysmë ore, tani paravrësisht ka 1 orë përpara sabahut, do të thënë që i detyrojnë njerëzit ta braktisin ushqimin dhe pijen, edhe kjo është humbje bereqetit në këtë umet, wallahu a'lam.